بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Natavërtet, falemdërimi ta kanë Allahut Azza wa Jall. Atë falemdërojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen Allahut nga sherrri i vetes tonë dhe nga veprat tonë të këqija. Këu zan Allahu nuk ka devijim për të. Dhe kush devijon nga rruga e vërtetë, nga suneti, nuk ka udhëzim për të. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmoj dhe deklaroj që profeti sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij. Për lëzër, më pas, me lejen Allah të zëgjel, sonde do i flasë me disa fjallë shumë të shkurta, në të cilën ja kemi fillu me përmledhje me kumen nga libri të uhidit. Do të fillojmë me temën e dytë, e cila kjo temë quhet fadlu të uhid wa ma ju kefiru minë dhunub, vlerat e tauhidit dhe ajo e cila ju pastron nga mëkatet. Në këtë temë do të flasmi në ato që ka orë nga ajetet, fjallet e Allahut Azza wa Jall dhe hadithet profetike për vlerat e tauhidit. Dhe do të flasmi dhe do të sharojmë se cila është ajo që e pastron njeriu nga mëkatet. Vazhdon autori i librit ku thot se ka thënë Allahu Azza wa Jall: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin." Thot Allahu Azza wa Jall, ata të cilët besuan dhe asese ata nuk e nveshën besimin e tyre, imanin e tyre me padrejtësi. Fjala Allah të zogjel që ka orë e ledhine e menu, ata të cilët besuan, ndonë të thot e ledhine wahadullaha wa akhlasulehu li ibadet, janë ata të cilët e njësun Allah një dhe u bënën të sinqert me Allahun në adhurim ndajti. Nësa fjallë Allah të azogja që ka arë, u alem jelbisu imanu hum bi dhulmin, dhe asëse ata nuk enveshen imanë të tërë me padrici, el morad bi dhulmin huna e shirkë. Qëllimi këtu në këtë ajet me fjallën që është ka arë padrici, e ka për qëllim është shirku. Tani vëllëzër, do i përmendim padricit dhe llojet e tyre. Do thon padrejti dhulm, padrejtia ka janë disa lloje prej tyre, të cilët i kanë përmendur ulemat. E para, padrejtia e parë dhe më e madhe është shirku në Allah. Ku Allahu thot in shirke le dhulmun adhim. Se me të vërtetë shirku është padrejtia më e madhe. Përse është vëllazë shirku padrejtia më e madhe? Nga se shirku është vendosur padrejtisht aty ku nuk dohet. Për me kuptu këtë fjallë më letë, marë mi shembol. I shen njerëzit në ditë sëdit, i thujnë vetit musliman, apo njerëzit të divjun që i nveshen islamit, mi po nuk janë musliman, i shen adhurimet të tëve, vend që të adhurohet Allah Azza wa Jall, ata adhurojnë diko tjetër në vend të Allahit. Shembol, shkojnë tek vërrezat, kërkojnë për vërreve, shkojnë tek tyrbët, shkojnë tek magjistari, shkojnë tek shihu tyre, shkojnë tek sofiju, shkojnë tek dervishi, shkojnë tek shijat, na dhe bila, edhe ata i thujnë vetër musliman. Dhe qka bujnë ata? Në vend të adhurohet Allah Azza wa Jall, që është zotit a kanë, ata e vendosin shirkun atë ku nuk dohet më vendos. A thonë që i marrën adhurimet edhe ju bëtë Allahut shirk. Shembull,
e morrin namazin. Namazin islam është obligativ. Mi po shka bujnë, ata nuk e falin namazin ku do të me falin namazin, mi po ata e falin namazin atë ku ka vërreze. Me një aspekt, e vendosin shirkun në vend ku aty është padrejtësisht. A kjo është kuptimi parafërsisht të cilën me spjegu ma qartë që shirku vendosin padrejtësisht aty ku nuk do të me të vendosin. Da thonë një badetet e Allah, në adhërimet e Allah, nuk ba me vendos dikon tjetër, për heshë Allah të zëgjel. E për këta shirë ku ka arë dhe është vendos, aty ku nuk do të. Allaha, Allah zëgjel në ruajt. E dytë e lëzër, padrejtësia dytë është njeriu që e ban vetet. I ban vetet padrejtësi. E cilë është kja, kur ajnë me katan, i ka bu vetet padrejtësi. Dhe e treta është, padrejtësia që njerëzit e bojnë në mezeti. Të gjitha këta që i përmenëm që prej fillimit, da thonë padrejtësia me madhë që shirku, që Zotë e ka ndalu dhe Allah e ka e në ka tregu që shirku është padrejtësia madhe, pasaj e dyta padrejtësia që njeriu e banë vetës vetë dhe e treta që njerëzit e bojnë padrejtësi njëri me tjetrin, që të trijat vëllëzër i kanë dënimet e tyre. I kanë dënimet e tëre. E para, padrejtësia shirku. Allah e ka të regu për shirkun. A i cili ban shirk, dënimi i ti do tjetë për gjithmonë zjarë gjenemit. Allah në rujtë. Ka mëndimin për ulemathën, në qofë se njëri ban shirk, në qofë se pëndohet, në qofë se ka ditë pëndohet, Zotë i a falë. Mi po në qofë se a i edin që të adhërojët vetëm Allah një, edhe ban me din e ti, kë nuk ka pëndim për ta. Ka se e ka ditë dhe e ka bërë. Ndërsa padrejtësia e dytë është lëzë, që njëri ju ja banë vetës vetë me mëkatë. Ka po vetët padrejtësi. Në thonë, kër njëri banë mëkatë, atëherë ati obligohet që ai do të merë dënim për Allah të gjenë. Mi po, kë mëkatë që ka bërë, kë padrejtësi që ka bërë për ndaj vetës vetë me mëkatë, është në mëshirën Allah. Nëse danë Zotë e falë, nëse danë nuk e falë, edhe e dënamë. Dhe padrejtësia tje e tretë vëllezër që njerëzit e bojnë në mëzveti, është që në ditën e gjykimit, Allah dhe nuk i ban njerëzit padrejtësi, në qofë se e kjo ofenduna i kon, apo e ki bo padrejtësi, apo e ki morë pasonin, në ditën e gjykimit, nuk është të konë dynja me ta këthy, për shumë, ma ki bo mu, ka me ta bo në ty. Jo, në ditën e gjykimit, Allah nuk i ban njerëzit padrejtësi, mirë po i merë ata cilët i kanë bo padrejtësi njën e tjetrit, edhe ja marrin sevapët të cilët njeriu ka bërë punë të mira ja merr krejt. Po në qoftë se nuk ka sevape, atëherë ai gjunat e veta ja jep atij. E kjo është domethënë subhanallahu drejtësia para Allahut azza xal që njeriu duhet të pat kujdes që të trijat më largu, sidomos më largu padrejtësisë më të madhe që shirku, Allahu na ruaj që Zoti nuk ja fal. Edhe shirku të bën përgjithmonë zjarr xhenamit, Allahu na ruaj. Gjithashtu vëllezër, në këtë ajet, Allah azza xal, në fakt në këtë ajet, profeti sallallahu alajhi wasallam e ka komentuar këtë ajet. Ku ka ardhur transmetim, lamma nazalat hadhihi al-aya shaqqat ala as-sahaba. Ta përdesa ka zbrit kë ajet, ta kanë filluar sahabët me pa dëshim në mëzvete, në stëve, në sahabe. Pse, tani do të spjegoj me lena Allahët, kalu ja Rasulullah, ejuna lem jadhlim nefsuhu, ta të ojë dërgu me Allahët, për da thonë dhe i se ka orë kjo ajet, ka zbit kjo ajet, sahabët kanë pa dëshim në mëzvete. E dhe kanë shku u të profetë, të i sara Allahët, se kanë thonë, ojë dërgu me Allahët, cilë për neve nuk i ka bo vetit pa drejtësit. Ka mëndu sahabët, atat që i besojnë Allahun, ata i kanë bu vetit pa drejtësi. Ata i kanë bu vetit pa drejtësi. Kështë kanë mëndu sahabët. Mi pa profeti sër Allah, se në thëtë, inë hu lejse billedhi ta anune. Inë më shirkë, elem të smahu ila qawlil abdu salih, ja bunej la të shirkë billah, inë shirkë le dhulmun adhim. Tatë profetit sa një sharan profetit sa asan këtë hadith, tatë nuk është ashtë të qysh ju mendani, logikani, nuk është ashtë të ju qysh mendani, që ajë cili besani ka bo vetit padrejtësi, ka bo
Allah në udhën, thënë ka bu imani ti, ka në veshme pa detësi. Jo, thët, a nuk e kini ndëgju fjallën e robit sinqert, sotu Lokman, që Lokman e ka këshilu bine dhe ka thonë, o birë jem, mos i bashkë shirkë, se shirkë është pa detësia me madhe. Kjo është kuptimi, vëllazër, që në qofë se do kush da mi bo vetit pa detësi, imani ti me në veshme pa detësi, është ai cili i ban shirka Allah të zëgjen. Më të vërteta i ka bu imani ti pa drejtësi. E kam vesh imani ti me diçka që nuk do të me vesh. Da thonë që shtanëm në pjesën e, për me sharu që shka është. Da thonë pa drejtësi që e vendos diçka ku aty nuk do të me vendos. Kjo është pa drejtësi. E Allah zëgjel nuk e dëshiran këta. E, kjo është ajo lëzën në të cilë na e kemë përgadit. Me lejnë Allah të zëgjel do të vazhdojmë me këtë temën e dytë. Dhejës atë përfëndojmë edhe këtë temë, inshallah, bi idhnillah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, ecma'in.